Aksidentet e trafikut në të cilin pjesëmarrës janë këmbësorët, fatkeqësisht vazhdojnë edhe më tej në rajonin e Gostivarit. Brëm rreth orës 19:00 në rrugën në fshatin Debresh, ka ndodhur aksident komunikacioni ku pjesëmarrës kanë qenë. Automjeti tipit Alfa Romeo me regjistrim të Gostivarit, drejtuar nga 24-vjeçari M.I. nga Forina dhe një fëmijë këmbësor nga fshati Debresh, njoftoi nga policia. Nga aksidenti, fëmiu ka marrë ndime të rënda trupore, konkretisht ka thyer këmbën e majtë. Ati është dëndima mjekësore në spitalin e Gostivarit, por për shkak të seriozitatit të lëndimeve, i njëti është dërguar në klinikat e Shkupit. Me leje të prokurorit publik, në vendngjarje është kryer hetim nga një ekip nga stacioni policor i Gostivarit, të cilët janë duke punuar dhe më tej në zbardhje të gjitha detajeve se si ka ardhur deri tek aksidenti. Ndryshe, nga fillimi i 2016-s, ky ishte rasti i tretë i evidentuar në Gostivar që shkilet një fëmijë. Po ashtu u shënuan edhe tre raste tjera ku u shkollën këmbësorët, njëri prej të cilëve me fatalitet që u shënua javën e kaluar.